Seanca gjyqësore për dhunën e komunën Qendër, për të cilën janë akuzuar dy ish funksionar M.J. dhe N.G., që ishte caktuar për me datë 21 të këtij muaj, është shtyrë për muajin e ardhshëm për shkak se avokati i të akuzuarve, Nikola Dodevski, ka organizuar një punëdori lajmëruar nga gjykata penale. PSP në shtator hapi raste gjyqësore kundër 14 personave për nxitje të dhunës kundër kryetarit të komunës Qendër dhe këshilltarëve nga tabori politik i opozitës me qëllim sabotimin e mbledhjes së këshillit komunal, në të cilën si pikë rendi ditor duhet të diskutojë ndërtimi i selisë partijake të VMRO-DPMNE-s. Sindikata në Ministrinë e Punëve të Jashtme paralajmëroi se procesi i paraqitjes së qytetarëve të cilët jetojnë jashtë vendit për zgjedhjet e ardhshme parlamentare është zbatuar me manipulime, me të njëjtin sistem dhe me të njëjtët aktorë si edhe gjatë zgjedhjeve të vitit 2014. Në lajmërimin drejtuar mediave thonë se shembull më i qartë janë ndodhitë e fundit në Paris që kanë elemente të nxitjes së urrëties fetare dhe nacionale. Kryeministri japonez Shinzo Abe është lideri i parë i huaj me të cilën do të takohet presidenti i posazgjedhur i SBA-ve Donald Trump, transmetojnë mediat amerikane. Para se të nisë drejt SBA-ve, kryeministri japonez deklaroi se do të ndërtojë një marrëdhënie mirëbesimi me Trumpin. Trump në deklaratat e mëparshme nga disa vende të caktuara aleate, mes të cilëve edhe Japonia, kërkoi që Washingtoni t'i paguhet për angazhimin në vendet e tjera dhe shprehi pakënaqësinë e tij dhe për marrëveshjen tregtare të firmosur nga presidenti Obama, Japonia dhe vendet e tjera të Pacifikut.